është zë me qenë, domthonë, shqiptar i Kosovës në vitin 2021, domethënë edhe me diskutu hala për skena dhunshme, mirë po mos harojmë se dhuna ka një histori. Tash nuk mund, domthonë, mund e pesha që është një lloj pozicioni PDK-s, kryesisht, për sot po flasë, një loj i balancit të dhunës. Domthonë, këni bon ju mazi, e tash na përja u këthejmë, kështu nuk besoj, një parti institucionale, që ka kontribu në ndërtimin e shtetit dhe të institucioneve së bashku dhe me tjertë, normalisht, edhe me LDK-në, edhe me Aliancën, edhe me parti tjera që kanë qenë, nuk unes kisha pas që me po në pozicionin e njëjtë dhunës. Po, kësha pos që me po të ungrit në bivet vetën. Bje që PDK është duke vepruar si vetë vendosja në të kaluarën? Me jo, këto pamin? Jo, si se vetë vendosja kanë bo probleme më ndoja. Na jemi dëshmitar. Po, flasit këto e jonë disa zënë ka qastit, fjallë, ju në gjumë e fjallë, për nuk ju në gjumë e gazë lotësjelës. Se gazë lotësjelës, ju e dini që është cilësu si armë. Dhe në këtë situatë, dalimi është i madhë. Mirë, po, qka për deshta me thonë, të me folë sot në Kosovë, në që para publikut kosovarë, e mu mundu me qeni pa onë shumë, është ma zëti, pozicioni ma i keqo, sepse të shojnë tona palë, ndërka që me morë onë, të shojnë veç ona kundërshtare. Por, e ka një histori edhe qështja e zonjës Gërvala, e ka një histori edhe qështja e Zotit Kurti. Për DK-ja dhe opozita nuk e kanë me zonjën Gërvala, të bomi fere, e kanë me Zotin Kurti, i cili ka fitu zgjedhjet. Mirë po, që ka pëndodhë, si pas meje, deputetet e levizet vetë vendosje me 51, sa jonë, 50, nuk për e kuptojnë që jonë pushtet. Halo po silën me mjetë opozitare. Ndërka që edhe për DK, edhe parti tjera, edhe LDK, edhe Alianca a kanë kuptu që i kanë hubë zgjedit, sepse për rëtullohën tezat këtu. Jo në opozitë edhe nuk jënë të fajë shumë për kujtë gjënë, asë për vaksin, asë për mjëqenje sociale, asë për punësim, asë për vetink, asë për drejtësi, opozita e ka veç rolin me kontrolu për shtetit. Por nuk ka rolin me nëreq punë të Kosovës, opozita. Se s'kanë ka qikë, sepse nuk është opozitë me numra, është opozitë e vogëlë.